Ja dhe katuni im i ri që ka morë pashaportizimin në Pojan të Fierit. Të morshat ligat, kujdesere se na shtypere. Të morshat e ligat, kush do që do më kërkoj mu të vi të më gjej në Pojan të Fierit. A jemi në rregull apo jo? Ha? Një këtu e kom pashaportizimin, shisha katuni keni. Me furgon, me autobus dinje, bravo Fieri, bravo. Miku im i parë, Lazi, të morshat ligat, kundërmon nga era rakis. Sa raki ke pi sot? Kur? Ti. E derën fort, jo gërmat. E derën A që e gjen vlla. Ja, ky o i pari. Ja, miku im i dytë, ja morshat ligat, shoferi i linjës. Ky do na i bjeri punëtorët, ku na e morë? Si e kemi vlla im? Raim, Raim me dy ro me i rë. Morshat ligat, ja Raim me dy ro, i kon veç di branët e re. E? Ju këne, e? Kosovari e? Të morshat ligat e gjeta dhe malokun tim këtu. E, po ka lezet më vlla, e kemi katunin me shesh, mër, e kemi katunin me shesh. Respekt e miq nga Raimi dhe nga ky burri që lahet me raki Lazi. Dy miqtë e mi të parë në katunin ku ko morë pashaportizimin.